Oja ha zemra Albinit, është shumë O Albini, po bre, Albi. Oja hojna zemra Albinit, po. Hojra, hojra, 300.000 euro ja ka dhënë gazetarit. Ka për popullin e vetë. Po, Gimi. Që merr vendim me popullin e vetë. Sa është është Gimi, po. Që lufton edhe andrron çdo natë qysh me ba ma mirë për popullin e vetë. Buxhetin e ndan te populli i vetë. Buxhetin e ndan edhe te ata sektorë që e runë shtetin e Republikës së Kosovës, Po, Gim. sikur që është 1 miliard euro për ushtrinë tonë të lavdërshme. Kush e ka bo ushtrinë? Ushtrinë e ka bo Ramush Haradinaj. Policinë e ka bo Hashim Thaçi, Mundet me bo një ushtri me disa milion euro, ma shumë ka pas armatim, dëgjo, ma shumë ka pas armatim policia se ushtria. Dhe duhesh me din atë kohë. Jo, jo, dëgjo, dëgjo. Ka qenë FSK-ja, dim që ka qenë transferim prej TMK-së në FSK. Janë hapa. Edhe në atë kohë, 11 policë e kanë pas një armë gjatë. Sot e kanë të gjithë. Po thu krejt kanë armë gjatë? Krejt armë të gjatë. I përmene krejt sukseset, asnjë s'e mohova te veriu. Edhe që është ma interesant. Ne do të bojmë fabrikën këto. Perfekt, ishalla Gimo. Po, po, jo, po, është e sigurt kjo. U kry Gim, ishalla Gim. Po, fabrika e armëve, dronëve, municionit, gjitha do të bëhen në Kosovë. Ishalla vesesjoni besni, besni, mi provu se thojnë shumë, i tatamata. Kjo është ajo që do të ndodhë. Po. Aja që do të ndodhë dhe diçka tjetër është. Secili qytetar i Republikës Kosovës, prej moshës 8 deri në 70 do të ketë armën e vet. Kur Gim? Kur Gim? Po që 5 vjet, ti di që marakli armën, që 5 vjet maltretojna me certifikata, çdo 5 vjet me këqyrë, a jam budalla e normal për me marrë allti. Armën e gjatë. Ma llogari del ti me ble sot allti ilegal se me marrë lejen këtë ministri. Armën e gjatë të vetën, në vendin e duhur, po të veti, s'po më përgjigjesh, po kazerma. Ja, jeni bo babi, krejt babi, ju ka unë bisni, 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 kamerët, folni. Ja, Gim, Gim, përgjigj më në pyetje. Po të tregoj, ja, që dalë të krytë. Po armën, armë, të armë, si krejt maraklitarëve jena këtu. Okej, po. Qysh keni mi dhonë armë, babi, ko? Armët e gjata, po? moderne, Secili njeri ka me pas drejt. Vendosur në po? kazerma, kur në rast nevoje, do të ketë secili të drejtën të përdorë mi dalë zot atdheut. Po pse s'e kthyt lëndën e mbrojtjes që 5 vjet, që 5 vjet e keni pas Ministrinë e Arsimit. Aja do të ndodhë, aja do të ndodhë. Pa s'munet trap tap me thonë. O, jo trap tap. Ramushi ka thonë i pari, leje për krejt. Janë do mjetet. Dhe ju do të shihni buxhetin. Buxheti po. Kësaj radhe është 4 miliard euro. Ani bre Gim, po duhet mësu ata me zujt po bre Gim. Dëgjo, prej buxhetit të Republikës së Kosovës ju kanë dhonë frizerkave. Subvencioni, a po kupton ti këto? O Gim. Nuk ka pas qëllim kërkush me armatos policinë tonë, ushtrinë po, tonë, që ta runë gazetarëve, e ke po hajrën. A po kupton? Gim, i përmene frizerka. A e ke po hajrën la qekun, sa e ka dhonë atij kolegës të emrët të kë? O, ja, ha, 300 mijë. është shumë O, Albini, po, bre, Albi. O, ja, hojna zemrën Albinit, po. Hajra, hajra, 300 mijë euro ja ka dhonë gazetarit. O nuk pe din ti. O bre Gim. O unë jam tu dalë për çdo vend. O nuk pe din ti se ti e di se kon dost Albin, jo Gim. Dash në veri, dash në lindje, dash në perëndim, dash në jug. O besoni, populli u bon një. Gim, o bo populli një. Gim, s'po m'len me bo pyetje. O besoni ju ti që është tu bo një tërmet, është tu ardhë. Krejt burrë, unë po ta bëj pyetje, s'po më përgjigjesh në pyetje burrë. Është tu ardhë një tërmet i fuqishëm. Ka po vjen? Që po dridhet. Ka po vjen tërmeti? Nga diaspora jonë e dashur që ata i kena gjithçka. Pa i diaspora. Dhe ju të shifni, ju do të shifni që këta që e quajnë policinë tonë si policinë e Millosheviqit, ku do të binë. Po, Gim. Edhe këta tjerë cilët i kanë bo terminalat. Ja, Gim, s'po më len me fol. Gim, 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 ka dal, ka dal, Gim, vis, vis, përgjigj më te pyetja. Republikës së Kosovës që po funksionon krye me Albinin. Gim. Dëgjo. Vis, përgjigj më pyetje. Tu është ndjeri, ndjeri kur është udhëheq. Nal vis të krye. Po, s'po më len me fol. Nal ja regji. Ja, s'po më len me fol burrë. Ja, s'po len me fol. Jo. Ja, na sa ta kena votu Vetëvendosjen me pas guxim. Ka thonë s'kena mi shtyp gazetart. Kena me pas respekt. Ju që shumë bisni bisni me dhaj pargjuka, që kam naj, inshallah s'kam pas që orë tone. Kanë me të mytë. Une, Ngom, Gim. Une i përkas një partije politike që e ka sistemin e knaqësisë të veçantë që është me bërë ato cilët po. Çdo njeri ka të drejtë vepron, po. Por nën suazat e shtetit të Republikës së Kosovës. Gim. Okej, a i the të tanat. Jo, kom shumë e thotë me gjë. Ai po ta shtu çaj ke dhon ti tash. Çka ka bo ky burr? Po nuk e din çka ka. Ani veç përgjigju ti pyetjet që edhe në ti e din se unë edhe kësaj here ja do votën Vetëvendosjes, edhe pse kësaj here e kom do menin që jo. Ngam gim. Për mene... Ja mas pari ke gabua. Thuj gabova... Jo, ani, jo, si pidum, unë e qona ta dho dorën gim që ta bëj, o, gim, o, o, ma theve menin. Ke më dhonë dorën, ani, okej. Që të besar ke më dhonë dorën, sa është e kryme ke. Okej, veç bit, ka dali, tash, a e kështu. S'kundërshtova kur kun që atë të çështja veriut. A s'është? U kry, e vërteta. Ai shiko sy. Ti e din që na kona. Çashtu. Edhe hajde po, sa. Kur jena dalë në tish, na dalë me po, me armë, jena dalë apo para 5 vite. Se u kon tjetër po, kush. Tjetër kush. Po, po. Sa de ke qet. Çashtu. Dëgjoj edhe diçka. Po. Kryetar që zgjedh në veri. Katër pyetje përgjigjmu edhe nëse m'bindu stonë ku më ta bëj për Agim Bahtiri, ku më votu si përpara për Vetëvendosje. Okej. The e kesh na këshiru veriun. I kena i grupet kriminale. S'ka dyshim, se sot njerëz guxojnë me lëviz anena krejt, mirë është në rregull. Po tash, qysh u bo si vite prapë Srpska lista, bre? Tha, ti kena tërhjek, e kena hjek prej atyt interferimin e Beogradit, s'ka mo Beogradi. Qysh fitoi prapë Srpska lista, Gim? Dëgjo, nuk po dhe unë me hi n'atë pjesën se qysh i kanë marrë vota. Kur ndikimi Beogradit, jo, jo, si shdo me fitu Srpska lista? Veç po du me tregu, dëgjo. Srpska lista, apo kushdo që fiton.